Për shëndetje të ndëruar shikues, jeni me emisionin Zëri Shkalinjeve. Në emisionin e sotëm, u asilim një profil të një vajze të re të komunitetit, e cila e realizoi ëndrën e saj për të bërë pjestare e policisë Kosovës. Në këtë mënyrë, ajo beson se do të jetë në shërbim të të gjithë qytetarve të vendit. Ajo është në fazën e finalizimit të rrugëtimit të saj. Gjeneta pa hezitim flet për emisionin ton për sfidat dhe vështërsit për të arritur deri në përmbushjen e qëllimit të saj. Ta ndjekim këtë rrëfim së bashku. Ndonë se një numër i vogël i vajzave dhe grave të komunitetit Ashkali janë pjesë e institucioneve të Kosovës, ëndra dhe dëshira për të shërbyer vendit dhe të punoj në institucionin e sigurisë së Kosovës është. Gjeneta është një nga të rejat e komunitetit Ashkali, e cila në konkursin e fundit u pranua në policinë e Kosovës. Ajo i ka bërë të gjitha përgatitjet për ta realizuar dëshirën e saj. Atëherë, si një qik e komunitetit Ashkali, punina shumë krenore, me shumë knatësi që jënë pjesë e policisë të Kosovës. Qa të kashtu më bo pjesë e policisë Kosovës, pjesë e këti institucioni? Më kashtu ëndra që e këmë posë në fmini edhe tashmove që ashtu u realizu, bukur po hec. Pse pikresh në këtë drejtim? Sepse komuniteti edhe logja ku banoj ka nevoj. Gjithashtu edhe krejt Buta edhe Kosova ka nevoj në qërbim qytetarve. Gjeneta thot se nuk është e kënaqur me pozitën e gruas komunitetit Ashkali në shumë segmente, si në çështjen e arsimit, edukimit e shumë fusha tjera. Ajo thekson faktin se në institucionet e Kosovës një numër i vogël i grave janë të punësuara, madje shton se institucionet e vendit duhet të bëjnë më shumë në aspektin e barazisë. Nuk jam e kënaqshme, sepse sidomos grotë e komunitetit ose minoriteteve pakic duhet më shumë me konë në këtë laminë se më e quje dhe duhet me punu shumë fort, po fatkeqësisht nuk jam e kënaqshme. Gjeneta nuk heziton të rrëfej për sfidat dhe vështërsit në për të cilat ka kaluar si vajze komunitetit për të bërë pjesë e sigurisë së Kosovës. Sfidat si gjithmonë kanë qenë të vështira, testimet, normal kuptuhet, po deri këtu më ka dukë shumë e lejtë dhe për qëta jëmë shumë e kënaqshme që jëmë këtu. Për kundrazi që shko më nuk, ko më dështu nëse më e quje se ju, po normal pe i stresit, ko më arritë rezultate ko gjithë bukra, sa që se asu nëse ko më nuk, po mirë ka qenë stresi si gjithmonë e bënd vetën, tu e menagju, mas ne i ko më arritë rezultate shumë të bukra që asu nëse kom pritë. Sa i përket në bështetjes, kom posë edhe si prej familjes edhe si prej shoqënisë, dhe më thonë nukon e gjithanë shumë, më kam bështetje që më ka thonë është punë shumë e mirë, përgjësi e madhe, po është punë kogjë e bukur. Synimi jem kishë me qenë me shërby gjithë qytetarëve të Kosovës, uniformën gjithashtu me respektu me shumë ndërshmëri. Ajo thot se të ta ngrisë zërin dhe do të dalë nëndim vajzave të komuniteteve lidhur me dukurinë e martesave të hershme. Ajo apelon tek vajzat e komunitetit të ndjekin shembullin e saj, të shkollohen, edukohen, të jenë të pavarura, sepse vetëm në këtë rrugë mund t'ja dalin dhe t'i realizojnë ëndrat e tyre. Ne kome ngritë zonin me artë sa kome mujtë, sepse martesat e hershme nuk jenë të lejushme në 18, nëse më jequj, për ndryshu në kome ngritë zonin. Apil jem kishme qenë për gjitha grot e komunitetit, si dëmës, komunitetit Ashkali le t'jen të pavorëra, të edukuhen së më shumë dhe të shkulluhen, le të mëstjen të martesave të hershme pru, gjithmonë le të shkulluhen së më shumë që të mund, le të bëhen të pavorëra dhe të lypin një punë për vejtë si kurun që si që jam në Akademinë e Policisë për Siguri Publike. Rështeri i policisë së Kosovës, Ahmet Shala, thekson se në këtë institucion ka dhe gra dhe vajzat të komuniteteve të ndryshme, të cilat janë me grada dhe pozita të ndryshme drejtuese. Në policinë e Kosovës ka vajza dhe gra që të takojnë të gjitha grupeve etnike në Kosovë, dhe ato hish ma shumë as ma pak që kanë mundësi, si kur edhe moshkujt, janë edhe në grada dhe në pozita drejtuese të institucionit, dhe bojnë një punë shumë të mirë barazi në moshkë. Cile është grada me nalë që e ka një femër, një grua komunitë? Grada me lartë që e ka një femër në policinë e Kosovës është kolonelja. Që ka të thotë që mbi gradën kolonel nuk kemi. Edhe drejtori përzëshëm i policisë të Kosovës e ka u gradën e kolonelit, po që e ka pozitën e drejtorit përzëshëm. A ka këtë gradë ndokështë e gradët komuniteteve?
E, po, po, e ka, edhe, e kanë edhe gradën, edhe pe grave të komuniteteve e kanë këtë gradë, për kanë edhe grada pak ma tullëta që është nën kolonel, është major kapitan Toger Emrandi në rështër. Për klasë i kemi të përëzime me minoritete, pe kërështë klasa ime i ka 18 të minoritetit, të cilët janë të përfshim të fillue nga Serb, Bosnjak, Ashkali, Rom e të tjerë, plus i kemi ndërta dhe i kemi edhe bjekun një 14, i kemi shqiptarë. Ato të reja kanë dëshirë që të bëhen pjesë e familjes e madhe e policisë Kosovës, mi e po sigurisht që ndoshta kanë ndikuar edhe standardi i jetës, që një pjesë e tyne po në largohen për fatë jo të mirë nga Kosova, po prapë ka interesim që të bëhen pjesë e policisë Kosovës. Ne kemi pas një numër këgja që kanë aplikuar në konkursin e fundit, dhe ndërta sigurisht mbi 1600 e kanë kaluar me sukses testin, dhe këta 1600 do të trajnohen në akademi, sa i përket anës teorike. Mirë po, këta pasi ta kryjnë anën teorike, atëherë do të shkojnë edhe në anën praktike, apo më mirë më thonë në trajnim fushor, që ato që kanë mësue në akademi e praktikojnë edhe në praktikë. Dhe më thonë, një njeri, apo një zyrtar policor, nuk është tamam profesional nëse nuk i njeh dy gjëra, edhe anën teorike, edhe anën praktike. Mi po jo gjithëherë të dyjat na shkojnë që shkemi qef, po mjafton pjesërisht me njoftë të dyjat. Kështu që ka pas të interesum edhe në trajnime të tjera, po edhe në ketë që edhe minoritetet të jenë pjesë e policisë Kosovës, dhe kjo e dëshmonë mas mirti, që policia Kosovës është një institucion, i cili në gjirën e vetë apo brendin e vetë ka njerëz të gjitha grupeve etnike në Kosovë. Dhe me thonë, ata që i përmenda më herët, dhe sigurisht që edhe akademia të regon që në mesin e akademisë e përstatë sërisht në disa klasë kemi edhe njës të përzim të kombinum të gjitha grupeve etnike. Rështeri Ahmeti ka dhe një apel për të gjithë të rejat dhe të rinjët që t'i bashkangjiten policisë e Kosovës në mënyrë që të kontribojnë dhe të punojnë sa më shumë për shtetin e tyre. Rindis, gjeneratës të rej e bajthirje që të bohen pjesë e policisë Kosovës, për asyë se është një institucion që është ndër më të besueshmit të institucioneve tona shpirtërore dhe është një institucion ku njeriu e gjon edhe kënaqësinë shpirtërore. Kur thon këto, kam parasysh se kënaqësia shpirtërore është kur ne ju shërbejmë qytetarëve tonë, familjeve tona. Prandaj rinia let jet ajo e cila do të interesohet se bëhet pjesë policisë. Të ndëruar shikues, ndoqët emisionin Zëria Shkalinjeve me tema të reja, takohemi të shtunën tjetër. Mirëmbëjtje.